adhruës të basketbolit, po kthehemi përsëri në palestrën Sezai Suroj në Prizren, ku pjesa e parë u përmbyll me rezultat 49-41, pra 8 pike përsi për vendasit. Prizreni 16 është në rrugë të mirë që t'i bashkohet PE-s në gjysmë finale, por të presim edhe këto 20 minutat ku Rahoveci sigurisht se do të jep maksimumin. Ja, po ishini Arti Hajdarin dhe Arion Balukun, ish bashkëtarët tek Feronikli. Arti Hajdari, cili ishte fantastik me ato 4 treshet e ti në qerekun e parë, fenomenal. Arti Hajdari, ja po e shini edhe ajtë 2 pikëshi pak më parë, 2 pikët e ti, ndërsa këtojën treshet e Arti ti, cili në pjesën e parë luajti me 16 pikë e 3 asistime, fenomenal. 4 treshet nga 7 tentime, në anën tjetër, Terahoveci ishte Fisni Krugova, ai cili shkëlqeu në qerekun e parë. Fisi pati 10 pik, 3 kërcime, 2 asistime, një efikasitet prej 71% nga loja, realizoi 5 dyshe nga 7 tentime Fis Krugova, së bashku me Mkoll Mavjenin, i cili përveç 10 pikve ka edhe 6 kërcime, ja ai asistimi TJ Danonsit nga koshi në kosh, fantastik, pastaj edhe i Edo Kryeziut, me të vërtet ishte tepër i nxehtë Fisi në start të kësaj ndeshje, mirë po në qerekun e dytë mbeti pa pik, sidoqoftë ishte Mkoll Mavjeni cili mori rolin e shënimit të pikve, edhe së bashku dy qendrat Rahovecjane, Fis Krugova dhe Mkoll Mavjen realizuan së bashku 20 nga 41 pikët e Rahovecit, gati gjysmën e pikve. Të shofim se qka do të ndodhë në pjesën e dytë. Musab Mala do të rivoj topin, Musabi cili pat 8 pikë dhe ishte lojtari tretë më efikas me 2 treshe nga 3 tentime. Musab Mala ishte tepër i nxehtë gjithashtu në pjesën e parë. Mavjen shpejt lëviz topi, ka vendosur trajneri Malikov që të startoj me Arion Balukun dhe tani që në start pjesës e dytë startojmë me treshe. 49-44 ishte TJ Danons i heshtur në pjesën e parë. Mkoj, opala, gabim në hapën nga Mkoj, edhe pse bëri lëvizje mashtruese fantastike, e dërgoj në pazar për speca, atje Mkoll Mavjenin. Opala, mirë pa, po, e ngriti këmbën e qëndrimit para se të alëshon të topin. Qa me bo? Gabim në hapa. TJ Danons, aktualisht luan në ligën unike me double-double mesatare, 16 presje, 4 pik dhe 10 kërcime. E shënoj treshen e ti të parë, Fis Krugova, dhe për tonë bukur atje për Danonsin, i cili lufton, nuk qëllon dhe a ishte Artin Morina, i cili së bashku me top doli jashtë vijës, edhe njëherë dueli 2 pesheve Danons dhe Daryl Davis. Davis ishtë lojtari Rahovecit, mbeti shkurtër atje, Danons shënoj treshen e ti. Musab Mala tentoj të përbiroj këte top edhe 4 sekunda. Fis Krugova nga një situate vështir, nuk shënon, mirë po topi të Artin Morina përfundon. Morina, Arti Hajdari nuk ngutët. Davis, për Kane Fexin, për shini, Kane Fex, Daryl Davis, Mkoj, Morina dhe Arti Hajdari, peshja e Prizrenit. Bukur atje, Daryl Davis, enzer topi njashtë, Arti Hajdari, në qintën e fundit, për pak u vënuar. Për pak mbeti, edhe njerë të shofim këte rast. Ja, për cëllë një dritën, po, mbeti me top në dorë atje, Arti Hajdari, për pak, edhe kjo bombe ti, shkoj të veni, për pak vënë. Mbetët rezultati 49-44, 3 pik të vetme në këte pjesë, erdhën nga Danons, por jo, ja dhe pesta, për 49-46, është Fis Krugova i cili startoj edhe në këte qerek tek me 2 pik. Artin Morina për treshe tenton, opa, atje
ma vjen dhe Mala nuk mirën vesh si do qoftë. Topir për Avecionët, 5-0 seri në start të pjesës të dytë. DJ Denons, mirë po Makoll Mavjen, edhe njëherë për Danonsin i cili luft... Tërë total nga McCoy. Arti Hajdari atje e spastron situatën. Dueli dy peshëve, Davis, Danons, Davis, shpejt topi, kujna atje, askun, sepse ishte te për i lartë për Kane Fixin. Edhe njëherë, TJ Danons, tentoj mirë, po atje Robert McCoy ja të roj. Edhe 7 minuta gjysmë deri në fund të qerekut të tretë, të ndeshjes vendimtare e cila do t'i kompletoj 4 skuadrat e Final Four-it të edicionit të si vjetëmë të Ligës Unike, kundërsul një shpejt, Arti Hajdari, e këteher, Fis Rugova është ai cili e përgatiti terrin, e blokoj Arti Hajdarin, kundërsul një shpejt, Kane Fex të Arti, por jo në shpintime, thot Fisi, si me magnet atje e mbulon Artin. Daryl Davis nuk e shpëton këtë top, edhe një top i humbur. E paramendoni në krejt pjesën e parë, vetëm 6 topa të humbur i pati Prizreni 16, ndërsa tash në start të qerekut të tretë, 2 topa shumë shpejt të humbur. Arion Balluku e pati koridorin e lirë, nuk hyri deri në fund shpejt. Tefisi Musabi para sistem dhe qëfar starti, para zohët rezultati. 49-49, qëfar starti i vreshtarëve. 8-0 seri në fillim të qerekut të tretë në këto 3 minuta 21 sekunda apo 2 u bën tash të para. 5 pikë të Fis Rugovës, të cilët këta qerek tek po i shkojnë për dore, asistimi Musabit për treshën e parë të Fisit, 15 pik të Fisit, 10 në qerekun e parë, 5 në të tretin, 0 në të dytin. Daryl Davis, pikët e para, pas 3 minuta e gjysë më loj, për Prizrenin, do tjetë kjo një natë i gjatë. Qdo gjojnë ngusht, hopa, Musabi atje, lëvizje ti mashtruese, por edhe gabon Daryl Davis, topin e fiton, kundërsun, shpejt shkon, Kane Fex, e, pikët pranohën, u shmanga atje, te për i shpejt, Kane Fex kur ka ardhë në Kosovë, kur është këthyrë tek Prizreni 16, Kane Fex e dinin me njerë pas vitit të ri, i kishte 5 kg më tepër, ndërsa tash po e shofim se është këthyrë në formë, i ka humbur ato 5 kg, ka fituar në Shvejci, dhe në këte kundërsojmë shënon edhe pikën e ti të 14, kjo është e 15, Arti Hajdari 16 pik, Kane Fex 15, këta 2, 31 nga 54 pikët e Prizrenit, për e përsin për sëri të 5 pikëve, një miniseri e shpejt prej 5-0 përgjigjën në atësërinë e Rahovecianëve, prej 8-0 në start, pas 2 treshëve, TJ Denons realizon për sëri për të afru rezultatin në plus 3 për Prizrenin 16. Davis për balë ka Edo Kryezion, Davis a do të luan një me një, po mbrojtje e mire Edo Kryezion, a do të kemi rishikim të shofim. Me gjithate, ishte situatë diskutabile. TJ Danons super i nxehtë me atë treshën e ti. Fis Rugova, bukur e këthen atje Musa Bala me treshe, pas 2 tresheve të TJ Denonsi dhe Fis Rugovës, po ashtu edhe nga një dyshe se cilin nga 5 pik i realizuan TJ Denons
dhe Fis Rugova në qerekun e tret. Gjoset 10 pik të Rahovecit, ërsa përgjigja prej 5 pikve erdhi në anën tjetër nga kosh fauli i Xavier Kenfeksit dhe aj deportimi i Daryl Davisit. 10-5 po e shifni njeri unë kryesor të Rahovecianve, sonte Fis Rugovën reprezentuesin e Kosovës. Fantastik, me dërtet, po e përsëris edhe njëherë, Fisi ka rilindur në këte vit të ri, nga janari, një ngritje e hatashme e formës nga Fis Rugova. Ufa, akrobacion, realizon TJ Denons, dhe bëhet lojtari i tret me pik dy shifrore, 11 të Krahoveci, arti ajdari për treshe, son nalt kërceu ati altin Morina nga prapa mirë, po TJ Denons e kap topin e 6. Makol Mavjen, shpejt lëviz topi, Fis Rugova me Mëkojn, i vetmuar Arjon Baluku në kënda atje, Fisi nuk po e she, Fisi ka vendosur që të luan deri në fund, kontakt atje pati me Robert Mëkojn, i cili shkakton foul, është ky foul i tret personal, tre i ka dhe Daryl Davis, tani problem pak për trenerin Arnori Fatin, nga se dy lojtarët e rëndësishëm të Prizrenasve. Fis Rugova i sakt, me të vërtet prapo duhet me e theksu, 6 pik të Fisit në këto 5 minuta 13 sekonda. Ja dhe pika e ti e 7, 10 pik në qerekun e parë, deri tash 7 në qerekun e tretë, e afron dhe barazon rezultatin duke kaluar në 54 me 55, edhe një seri prej 0-6 për ta kthyer avantajin të Krahovecianët, të cilët në këte qerek u rikthyen në loj, 14-5 deri tash. Edo Kryeziu tenton kundër ish skuadrës së tij, nuk realizon. Davis kundër sulmi shpejt, Davis i vetmuar Arti Hajdari, slalom bon mirë, po blokadën ja bon Mavjen. Davis dhe Danos, dueli 2 pesheve. Në anën tjetër Mavjen me Robert Mëkojn, Kane Fax e shpëton edhe njëherë, mirë po realizon Xavier Kane Fax, 17 pik të ti, tani është më efikasi tek Prizrenasit. Fis Rugova i pandalshëm është, Fisnik Rugova, 19 pik të ti. Foul me jo sporti, op. Aja, atyë tani kemi një situatë të nxehtë mes Daryl Davisit dhe Makol Mavjenit. Një njeri shumë i qetë Makol Mavjen. Dishka ndodhja atje me Daryl Davisit dhe Makol Mavjenin. 56 me 57 do të kemi këtu teknike, edhe për Davisin do të jetë ky fauli i 4 për Davisin. 56 57, 16-7 deri tash, të shohim se çka ndodhi. Aha, atje tërhoqi Mavjen Daryl Davisin. Qetësoj, thot Daryl Davisit, e tërhoqja atje përdore Daryl Davis. Makol Mavjenin, 3 minuta 39 deri në fund. Kemi konsultimin e tre referve.
56 me 57, thash edhe njëherë, një loj fantastike e Fisnik Rugovës në këta qerekët. Tek përshinja atje e tërhoqi për dore Makol Mavieni Daryl Davison. Dhe atje shko njërit e tjetri, Daryl Davis e shtyu atje. TJ Dannons dhe Daryl Davis, dueli i dy pasqeve. Gabim jo sportiv, pra i përjashtojnë edhe Makol Mavienin edhe Daryl Davisin, do të jetë faull jo sportiv dhe përjashtim për Makol Mavienin. Edhe bankat nga një teknike për shkak të hyrjes në teren, duhet të largohet nga palestra në përgjësi. Edhe Daryl Davis duhet të largohet nga ndeshja, përjashtohen të dy lojtarët. Edhe Davis edhe Mavieni. E tani Telashe për Ljupqo Malinkovin. Mirë, por nuk guxojnë të qëndrojnë në bank as Davis, as Mavieni. Nëse janë përjashtuar, Len Matoshi, ja, të dytë po qëndrojnë aty. 56 me 57, çfarë drame nëse za i suroj. Tani një përparësi e madhe. Për Prizrenin 16, Arti Hajdari më i miri në pjesën e parë. Me 16 pik nuk e ka realizuar asnjë, ja pra, ma vjen duhet të largohet nga palestra, si kurse dhe Daryl Davis. Pra, edhe Daryl Davis duhet të lëshoj palestrën pasi ja përjashtuar të dytë, diskualifikohen përshka këtë faullit jo sportiv Makol Mavieni. Edhe Daryl Davis pastaj duhet të shkon në zhveshtore, nuk mund të qëndroj në palestër. Vjen dhe reagon me njëherë Gjelal Mumini, pra një pauz prej gati 5 minutave. Po e shojmë atje dhe Artan Kurtin e Bashkimit. Gjuajtjeve të lira do të jetë Blend Matoshi. Çfarë loje e nxit. Pazet e 6 me 57 mbetët rezultati. Pra pas asaj e përsis prej 8 pikve, 49 me 41. Në start këti qereku e patëm një sëri fantastike prej 16 me 7 e tani 16 me 8 pasi e qëlloj Matoshi edhe gjuajtjen e lirë. Çdo gjë e barabart, çdo gjë është e hapur, edhe më tej drama vazhdo në seza i suroj. Kush do t'i bashkohet pes në gjysëm finale? Në ajer atje tentojnë Kane Fax dhe McCoy pas sukses, 3 minuta e 19 deri në fund. Dannons bukur për malën atje i cili depërton shpejt lëviz topi. Dannons nuk gjuajti e bëri këte Fisnik Rugova për
60-57. Çfar loja adhuruës të basketbolit. Dhe tani, Prizreni 16 ka vetëm 2 pik më tepër nga ndeshja e parë, të cilën e fitoj 93-98. Çdo gjë mbetet e hapur. Kane Facts dhe Denons. Lufta vazhdon. Arti Hajdari. 4 sekunda për këtë sulm. Çfar mbulimi i mirë. Dhe mbetet me top në dorë Arti. Mbrojtje fenomenale e vreshtarëve. 19-8 në këtë çerek deri tash është duke fituar Raovecin. Mbrojtje fenomenale e Arion Balluku dhe Fisnik Rugovës. Çdo gjë u hapur, po e shihni edhe zyrtarët e Raovecit. Me sa dilema atje, po e përcjellin këtë duel në Efe. Prizreni 16 apo Raovecsi, kush do të shkon në gjysmë finale? Edhe 2-12 deri në fund të çerekut të tretë. Mëkoj dhe Rugova, Mëkoj dhe Rugova. Bllokade Fisnikut edhe një herë. Fantastik është Fisnik Rugova sonte. Fenomenal. Tentim për 3 pik, nuk ka shënim. Mëkoj dalet në mënyrë të paliuar nga Fis Rugova, i cili me një herë pranon faullin e bëri Fisi. Është ky vetëm faulli i parë i tij. 22 pik, 3 kërcime, 3 asistime nga Fisi, 2 treshe nga 3 tentime, 7 dyshe nga 9 tentime, efikasitet fantastik për 75% nga loja. Daryl Davis për treshe, nuk qëllon, Fisi më i larti, deri te Balluku, dhe e qetësojnë situatën dal nga dal. Po hym në 90 sekundat e fundit të kësaj ndeshje super të bukur, interesante dhe dramatike. 24 pik të Fisnik Rugovës. Dhe tani, çdo gjë parazohet, anulohet ajo përparësia e Prizreni 16 nga ndeshja e parë, të cilën e fituan në Rahovec me 98-93. 0-0. Dhe tani, çdo pik e vlefshme, Arti Hajdari depërton dhe realizon për të afru rezultatin në 59-62. 57-62 ishte e përsia më e lartë pas këtyre 2 pikve të Fis Rugovës. Çfarë çereku i tretë, fantastik. Çfarë rikthimi i vreshtarëve. Po im në 60 sekundat i fundit. 3 pik plus për Rahovecin. TJ Danës nuk e shfrytëzon blokun e Fisit, i cili lanson për 3 pik të heri shkurt. Për pak atje Balluku. Kane Facts nga koshi në kosh, Arti Hajdari për mrekulli, depërton në thellësi për 61-62. Një mini seri tani prej 4-0 për të afru rezultatin. E ka dhe një faull Arti Hajdari, një gjuajtje të lirë. 20 pik, 3 kërcime, 3 asistime nga Arti, i cili saj për këtë ekzekutimit dë gjuajtjeve të lira ka një efikasitet për 60%, si vjetë në ligën unike. Jo këtë herë, nuk i drilë dora, barazon rezultatin për sëri, qdo gje barabart pas kësaj mini serie prej 5-0 të Prizrenit. Drama vazhdon. TJ Danons, fauli Tyrell Williamsit nga Fisnik Rugovës, i cili nuk komunikon fara atje me Tyrell Williamsin, i cili e shtyu luft atje. E provokon Tyrell Williams, por Fisi i ftoft si akull atje, 5 pare si e për këte. Është koncentruar në lojë Danons. Sa bukur i krijon vetës hapësir, mirë po nuk realizon lart atje Mëkoj. Shpejt tek Blendi Matoshi, do tjetë nështë një 40-50 sulm nëse shkojnë dherën sekundën e fundit. Prizrenasit kërkon blok atje, Williams për Kane Facts-in, i vetmuar Blendi, tenton për 3 pik, nuk realizon. TJ Danons edhe 2 sekunda nga koshin në kosh, edhe s'ka kosh.
62 me 62. Çfar çereku i tret fantastik adhuruës të basketbolit. 21 me 13 në këte çerek. Pra e barazon rezultatin Rahoveci, edhe pse para kësaj miniserie prej 5-0. Pra ishte rezultatin 21-8. Dhe patën 5 pike përsi basketbolistët e Rahovecit. Në një moment pra e anulluan komplet krejt atë avantajin të cilin e patën Bardezin Prizrenas nga ndeshja e po në Miza Irisma javën e kaluar. Thash Prizreni 16, javën e kaluar fitoj me rezultat 98-93, dhe pas ati rezultati prej 62-57 pak parës thotë kur kishim betur edhe 1 minut e 17 sekunda loj në qerekun e tret, pas atyve 2 pikve të Fisnik Rugovës, çdo që ishte anulluar, mirë po në sken doli kusht tjetër vetëse Arti Hajdari, i cili realizoi gjitha 5 pikët e fundit në qerekun e tret, së pari me atë depërtimin dhe shënimin asistim të fantastik të Xavier Kenfeksit. E më pas undal edhe në mënyrë të palejuar dhe realizoj kosh faull për ta përmbyll 30 minutëshin me rezultat plotësisht të barabart 62-62. Drama vazhdon, kush do të kualifikohet në gjysmë finale, cila nga këto dy skuadra do të jetë gjysmë finalistja e katërt, Prizreni 16 apo Rahoveci, kush do t'i bashkohet Golden Eagle Yllit, më falni PES, në gjysmë finale, kërkon atje Gjelal Mumini që t'i qetësojnë gjakrat dhe temperamentin lojtarët e të dyja skuadrave. E pat pas ati incidenti mes të Makol Mavienit dhe Daryl Davisit, dy lojtarëve shumë të rëndësishëm të dyja skuadrave, të dy t'u përjashtua nga loja, në fund ata u përshëndetën dhe çdo gjë u qetësua, por ajo, a incident ju kushtoj me largim nga loja, nga kjo ndeshje fantastike dhe dramatike, të cilin po e shikojmë direkt në Art Motion. Foul në këtë depërtim edhe njëherë Kenfex, foul i Fisit. Foli dyti Fis Rugovës, ndërsa Kenfex është 100% i sakt nga vija e gjuajtjeve të lira në pjesën e dytë, 4-3 në përgjësi. Erik thene përsin tek Prizreni, një nga dy gjuajtje të lira i realizon për e përsi maksimalisht minimale. Fis Rugova është më i miri në parket, 24 pik të ti të shofin. Është faulli Tyrell Williamsit, i cili, apo jo, fali, Arti Hajdari, ka shkaktuar faull ndaj TJ Donaldsit. Arti thot atje Kenfeksit, hajde ndihmom që ta mbyllim, ta dyfishojmë TJ Donaldsin në kënd. Shumë i papërshtatshëm është TJ Donalds, shikoni sa i lëvizshëm është. Aloja e gjenë të vetmuar Regi Johnson, i cili bombardon asistim të TJ Donaldsit për të rikthyer përsi në 65-63. Kenfex për ball ka Musa Balën. Kenfex i vetmuar, i krijon vetës hapësir, gjua nuk shënon. TJ Donalds kundër sulmi shprejt për Musabin, i cili vendos të lanson, nuk shënon. Fis Rugova, me kohë ka luajtur i fundit me top. Ja spjegon atje Eldin Uglari, thot Arnori, hajde vazhdo luj, s'ka lidhje të shofim. Po, me kohë luajti i fundit, vendimi drejt, Fisnik Rugova, dhe për tonë, këte herë nuk realizon me kohë, e pengon kundër sulmi shpejt Kenfex për Williamson. Në vizje bukur mashtruese, e ngritin hava, atje Danonsin dhe realizoj për të parazu për sëri rezultatin. Çfar drame në Sezaj Suroj. Danons, dhe për tonë, peqfar pozite nuk shënon.
Kane Fabs, kundërsul, coast to coast, jo po, tek Blendi I cili nuk ngutët, ja e për topin Arti. Arti për Reggie Johnson, atje gabim në hapa, Arti Hajdari. Edhe njëherë, I thot Gjelali ishte topi në pytje, Arti janë kohët se ishte faul. Largohet nga loja Blend Matoshi, në loj kthehet Altin Morina. Mala dhe Arti Hajdari. I vetmua Reggie Jones edhe një herë edhe një treshe, dum dum Reggie Jones, dy treshe resht për të barazuar çdo gjë, plus 5. Skalla I hub, Kane Facts Williams atje, kundër sulmi shpejt, Mala shpejt tek Jones I cili pengohet nga Altin Morina, kundër sulmi shpejt, çfarë ritmi, çfarë loje, me koj për Arti Hajdarin, vonohet I rëshqet topi, Fisi është atje pranë Artit, Altin Morina për Balkan, Reggie Johnson, super të nxehtë me ato dy treshet e tij. Arti Lanson nuk qëllon mirë, po me kojë e kap topin dhe do të jetë ky faul jo sportiv. Sipas gjitha gjasave të shohim apo vetëm faul. 65 me 68. Dy gjuajtje të lira. Gabuan parës kur thamë 65 me 70 adhuros të basketbolit kërkojnë ndjes. Ajo treshja e Jonesit I dha 3 pike për si. Rahovecianve në vine gjuajtjeve të lira McCoy I cili Gjuan atje topi pak hamendet atë hynë, Amos të hynë, në fund vendosi që të hynë për pikën e 7 të Robi McCoyt. Edhe në tentimin e ti të dytë realizon 8 pike 4 kërcime. I ka dhe 2 topat të vjedhur e një blokat. Robert McCoy për të afru rezultatin maksimalisht. Edhe 7-34 deri në fund të kësaj ndeshje vendimtare. Të skuadrës e cila do t'i bashkohet 5 në gjysmë finale. E vjet topin Reggie Jones dhe TJ Dunnons dhe për to në thelsi për të realizu pikën e ti të 13, 9 kërcime, 5 asistime, fantastik edhe njëherë TJ Dunnons. Kane Facts kërkon hapsir, s'ka hapsirat të lira, mbrojtje shumë e mirë, por s'ka problem sepse McCoy barazon çdo gjë për sëri në 70 me 70 me këte treshe të ti. 11 pikë të McCoy, topi vjedhur, kundër sulmi shpejt, Arti Hajdari për Altin Morinën. Ja kthen Arti, ti cili lanson dhe tani kërkon time out. Lupqo Malinko, çfarë drame adhurues të basketbolit. Pa. 73 me 70 pra pas ati disavantajri prej 57 me 62 më pas edhe 3 pikve e përsi 63 me 60 65 me 68 ari kthehen me 2 treshe resht Dhe Gjoni Arno Rifatin E ndëgjuat çka tha Arno Rifati Pra pas rezultati 65 me 68 dhe atyre dy treshëve arësht të Reggie Jonesit e kemi një seri prej 8 me 2 përfshi dy treshët së parit McCoyt e më pas edhe Arti Hajdarit
për të rikthye përsin tek Prizrenasit. Pas cilës Malinkov kërkoj time out. Fisi, mbrojtje e fuqishme tani e Prizrenasve. Reggie Jones depërton në thelësi atje, mirë po nuk realizon këtë herë. Kane Fax, rolling i ti, shkon deri në fund. Faul i Fisnik Rugovës ndaj Kane Faxit, dueli 2-24-sheve. Fisi, spati qka tjetër, u desh që të bëj faul atje, për mos leju 2 pik të Kane Faxit. Oli treti Fisnik Rugovës. Altin Morina bukur atje menqëm për më kojni vetmuar. Mirë po shënon me gjitha te me koj. Për të rikthyer 5 pike përsi tek Prizrenasit. Pas 65 me 68 e kemi një seri prej 10-2. E cila rikthen e përsin tek vendasit. Fisnik Rugova, mbrojtje e fuqishme, Reggie Jones atje, Kane Fax, mbrojtje, shikoni çfarë dëshire për të luftuar. Edhe njëherë, Fisi atje, po, i fundit me top luajti, Reggie Jones, vendimi drejti, Mumirit, 6 minutat e fundit. Arti Hajdari, tani kanë 10 pike përsi, përshi edhe atë ndeshën e parë, lojtarët e Prizrenit 16, ndërsa kanë mbetë 5-45 dhe në fund, Mëkoj për treshe, dhe përsëri bombardon, Robi Mëkoj për 78-70, pa, çfarë drame në Seza i Suroi. Qëllon treshe Robert Mëkoj, është kjo treshja e dyte, areshte Mëkojt në qerekun vendimtar. Nëse patëm një qerek fantastik të tretë Rahovecit, i cili madje në dy raste shkojnë në 5 pike përsi, duke anulluar totalisht atë avantajin prej 5 pikve të Prizrenasve nga ndeshja e parë, tani në pas rezultatit prej 65-68, kur kishim betur edhe 8 minuta 23 sekunda pa u kryer ndeshja, e kemi një seri fenomenale prej 13-2 adhuruës të basketbolit. Seri prej 13-2 e Prizrenit, të cilën e nisi pra me treshën e ti pikërisht Robert Mëkoj, në fakt me dy gjuajtje të lira, mfalni, pastaj me treshën e ti, ndërsa tani Robert Mëkoj realizoi edhe një dyshe dhe një treshe, pra në total 10 pik të Robert Mëkoj për këto 3 minuta loj, fantastik Robert Mëkoj, 78-70 edhe një topi umbur i Rahovecit. Dalja e Mëkoj ma vjenit definitivisht e ka prish ritmin e lojes, ja ka prish planet Malinkovit. Lufta tje Musa Bala dhe Kane Fax luftojnë. Gabim në hapa ka shkaktuar Kane Fax. Arti Hajdari është kjo hera e dytë që Arti Hajdari po i gjuan. Herën e parë ishte në pjesën e parë kur e gjuajt i treshen pasi kishte skaduar sulmi. E tani edhe pas këtyra hapave shikoni Arti lansoj që loj mirë, po këto dy treshen nuk njihën. Tentimi Edmond Kryeziut kunder ish skuadrës së ti realizon pik të para pas 3 minuta 20 sekunda veloj për të afru rezultatin në 78-73. Kemi ju në 5 minutat e fundit. Prizreni 16 apo Rahoveci. Kush do t'i bashkohet 5? Altin Morina kërkon atje hapsir. Ska hapsir. Shkon me ngulm atje. Gabim në hapa jën këto të Altin Morinës. Brojtje e mire Fis Rugovës. Edhe njëherë, sulmi për Rahovecin, plus 5 për Niko Qirët, TJ Danës, Ljovizje mashtruese, tisa bukur në thelësi, realizon TJ Danës, tani një treshe prej Edo Kryeziut, dhe një deportim i TJ Danësit, e afron rezultatin, një miniseri prej 5-0,
e afron rezultatin në 78 me 75. Po ndigjoni Arnori Fatin, po ju lëm me zërat e të dy trajnerve në timeout. Dhe gjuat ja po e shini këtu Arti Hajdarin më të mirin tek Prizreni 6 majt me 24 pik 5 treshe 16 pik 10 prej tyre për vetëm 3 minuta i realizoj Robert McCoy 100% i sak për dyshe mirë po Xavier Kainfax me double-doublin e ti ky playmaker 18 pik e 10 asistime po e mba në loj në këte qerek duke e dirigjuar lojën për mrekulli, realizon Kainfax dhe double-double rumbullak me 20 pike 10 kërcime për 80 me 75. Në anën tjetër me 24 pike, Fis Rugova më i miri, lufton atje në thelsi TJ Danans, realizon 17 pike 9 kërcime, 6 asistime nga aj, 80 me 77, Kainfax, ishte vetja këtë herë sepse pati Arti Hajdarin të vetmuar nuk e pat. TJ Danans, bukur atje me dribling prapa shpinës, i kryon vetës hapsir. Lufta, McCoy, edhe Fis Rugova, tek tenton dhe realizon Visare Jupi, kapiteni Ravecion, Visare ka dorën fantastike të butë, sa hyrën në loj, për 2 minuta, ja treshja parë, qdo gjë barazon, në 80 me 80, drame vërtet, 3-20 dere në fund, Arti Hajdari, shpejt lëviz topi, mbrojtje zonarit tani, McCoy, McCoy, 13 pik të McCoyt, në këte qerek, 3 treshe të Robert McCoyt, shva loja dhërus të basketbolit, shpejt lëviz topi, Musab Mala, deri në fund, dhe për të Musabi shënon, afron, 83 me 82, kemi hynë, 3 minutat e fundit të kësaj ndeshje, fantastike basketbolistike, moti kësi lojes kemi pa, kush do të shkon tutje, qdo gjëmbetet e hapur, edhe 2 minutat 35 deri në fund, Arti, lëvizje mashtruese e ti, Visare Jupi atje blokohet nga Fis Rugova, kundër sulmi shpejt. TJ Danans ndalet në mënyrë të palijuar nga Altin Morina. Falni gabua parës tash Visare Jupi blokohet nga Fis Rugova. 12 që ishte, po Jovis Arejupi, po Qëndrim Ajaza, i kapiteni i Prizrenit i cili blokohet nga Fisnik Rugova, po i shohim edhe tifozët vreshtar të cilë kanë ardhur për të përkrahur skuadrën e tyre, 83 me 82, 2 minuta 20 sekunda, deri në fund, në vine gjuajtjeve të lira, TJ Danans, Isak nga gjuajtja e lirë, barazon për sëri, nga tentimi i parë sonte nga via gjuajtjeve të lira, i sakt është TJ Danans, 18 pike, 9 kërcime të ti. I sakt edhe nga tentimi ti i dytë, 83 me 84, çfarë ndryshimesh të rezultatit, adhurues të basketbolit, 83 me 84, pas asaj seris fillestare prej 13 me 2, kur Prizreni, kaloj në e përsi pri 78 me 70, pra kemi një përgjigje me një seri prej 14 me 5 nga Rahovecianët,
të cilët kthehen përsëri në lojë. Pa, moti po them, moti kësi loje, me kësi ndrime të rezultate, me kësi mbrojtje, me kësi bombardime për 3 pikë, nuk kemi po. Me të vërtet, çerek finalja dhe një prej ndeshjeve më të bukura në ligën unike si vjet. Arti Hajdari, deporton atje, Reggie Jones, faul është kë, po, faul i Arti Hajdarit, mbrojtje fantastike e kapitenit Visare Jupi, i cili posa hyri në lojë, e vjedh topin atje Reggie Jones nga Arti Hajdari, i cili shkakton faul ndaj Visare Jupit. Është ky fauli i katërt në këtë çerek. Fani i treti, në fakt i treti i Prizrenit 16, nga tre faula ende nuk e kam plotësu bonusin. Mala, 2 minutat e fundit, çdo gjë është e hapur. Po e shirë, opa, shpejt lëvizet, mund kryeziu nga këndi, bombardon për 83 me 87, plus 4 për Rahovecin. Sa po themi, një skuadër shkoj në 8 pike, përsia po tjetra në 5 dhe gjështë, po shkoj në favor të njërës, po kthejt skuadra tjetër. 1.35 dhe në fund fauli i Fisni Krugovës, dueli 2.24-sheve dhe tani mund të ketë telashe për Malinkovin. Pas Makol Mavjenit i cilju përjashtua fauli 4 i Fisni Krugovës. Më i miri të Krahoveci me 24 pik, së bashku me TJ Danonsen, 9 pik, 9 kërcime, 6 asistime, vazhdon loja e ka shkelur Vin Kane Fax. Proteston atje Xavier Kane Fax. Mirë po, ja po shijet atje me top në dorë, e kishte shkelur Vin. Vendimi drejt me të vërtet, sonte duhet lavdruar treshën e referve Gjelal Mumini, Uglari dhe Goçaj, referuan gati pa as një gabim, është kjo treshja Visare Jupit e cila nisi acerin në cilën u përgjesh më koj, mirë po më pas pra erdhen edhe pikët e Malës, ato dy gjuajtje të lirat të TJ Danonsit dhe në fund treshja e Edmond Kryeziut e cila çdo gjë lë të hapur. 83 me 87. Pas një starti katastrofal të Rahovecit në çerekun vendimtar, kur e patëm atëserin fenomenale të Prizrenit 16-13 me 2, kur kaluan e përsi pri 78 me 70, e kemi një rikëthim fantastik të rezultatit me një seri prej 17-5. Pra, çdo gjë mbetet e hapur në 1 minutë e 25 sekundat e fundit. Time out kishte kërkuar Malinkov për të qetësuar skuadrën. Fisni Krugova, fenomenal. Nëse Rahoveci sonte fiton, definitivisht është më i merituar i Fisni Krugova. TJ da... Dhe atje, Erxhani Kamermani om psoj nga kjo banone monstruoze. Ja pra, atje përshëndetje edhe me Eldin Uglarin, shpresojnë që çdo gjë është në regull me Erxhanin. Erxhan Sofçi, Kamermani om pson nga kjo banane monstruoze. Musa Mala, vazhdon, 1 minute 7 sekunda deri në fund, 6 sekunda për këtë sul. Mala, tenton nga distanca, nuk shënon, më koj e shkel Vin. 13 sekunda për këtë sul. Këtu, çdo gjë mbetet e hapur, kemi hyrë në 60 sekunda të fundit adhuruës të basketbollit. Mala për Edmond Kryeziun, do t'jetë dyshe. TJ Danons, kërcimi rëndësishëm në sul. Dalët me faun nga Altin Morina, ja kap dorën Altini atje, dhe TJ Danons është ky kërcimi ti i 10. I ka 19 pik, 10 kërcime, 7 asistime, TJ Danons, gati, triple-double.
krejt kjo nuk është më rëndësi. Më rëndësi janë këto sekundat e fundit. Raovecja apo Prizreni, kush do të shkon në gjysmë finale? Danës e huq, drama arin maksimumin, Kemfex, blokad atje, duelin e 24-sheve fiton Fisnik Rugova. Blokad e Fis Rugovës, ndërsa Kemfex luan ja përshini i fundit me të vendimi drejti Gjelal Muminit. Edhe një blokad e Fis Rugovës, e treta sonte, Fisi 24 pik, 4 kërcime, 3 asistime, një top të vjedhur dhe 3 blokada. Fantastik është Fis Rugova. Në anën tjetër, me 24 pik, Arti Hajdari diçka i heshtur në këtë çerek Arti. Ndërsa me double-double, Rumullak prej 20 pikve e 10 asistimeve, e kemi edhe Kane Fexin i cili e humbi një top shumë të rëndësishëm tash, Robert McCoy, ju thash, në këtë çerek, fantastik, 13 pik të Robert McCoy, 2 treshe, aresht të Robert McCoy, ja pra, kërkojnë atje që edhe nëse humbin të humbin, më pak se 5 pik, Prizrenasit, 39 sekundat e fundit, çdo gjë e hampur. TJ Danons topi për vreshtarët, Edo Kreziu për Musab Malën, 20 sekunda për Sul Mala. Rugova i bën blok, TJ Danons e kërkon topin, kërkojnë atje Williams me Rugovën, TJ Danons vendos të depërtoj Visare Jupi, dhe shikoni zhgënimin në ftyrën e vreshtarëve, kapiteni këtë herë nuk e gjeti cakun si herën e parë. 16 sekundat e fundit, drama arin maksimumin, sigurisht se do të shkojnë me faul të shpejt, dhe mund të jetë edhe time out kërkon Arnor Rifati. Çfarë drame, çfarë drame adhurues të basketbolit. Aj tentimi Visare Jupit nga këndi, shikoni çfarë nervozën nga Arnor Rifati. Ta dëgjojmë se çka po thotë. Dëgjua që ka pëllyp Kane Fexi dhe McCoy, mes të në të futët Arti të pranoj topin, ndërsa Kane Fexi të hec për para dhe të ke dy opcione për pasimin e topit. Të shohim nga ana e kundërt në fushën e kundërshtarit, Menshur atje, ja pra Robert McCoy. Arti shkon, Kane Fex pikrisht e bën atë që ju tha edhe Arnor Rifati, ndalet në mënyrë të palejuar McCoy, do të jenë dy gjuajtje të lira sepse Prizreni, më falni, Raoveci ka plotësu bonusin, të dy skuadrat e kanë plotësu bonusin, 15 sekunda deri në fund, drama arin maksimumin, 83-87, Kane Fex, gjuajtje shumë e rëndësishme, e bën këte, shikoni gëzimin e këti fëmijët. Ja prapse duam këtë loj nga mosha 3 dhe në moshën 103 vjeqare, 84-87, e huq,
Luftatje, McCoy, kërcim në sun, shumë i rëndësishëm. Pa, 86 me 87. Fisnik Rugova, Lanson, nuk qëllon treshe, dhe ndeshja përfundon me fitoren e Rahovecit, 86 me 87, mirë po të pamjaftueshme, dhe Prizreni, 16, shkon në gjysmë finale me Pejën, pra, me 20 prill të mërkurën, do të kemi Golden Eagle Ylin kundër Teutës së Durrësit, nga ora 17:30, ndërsa në anën tjetër nga ora 20:30 do të kemi çiftin tjetër, Peja me Prizrenin 16. Përshëndetje e dy trenerve, Arnori Fatit dhe Ljupqo Malinkovit. Me të vërtet loj fantastike, ja përshëndetje edhe Arnorit me Fis Rugovën. Çfar loje, çfar drame, shumë shpejt do të vim edhe me intervistat e akterëve të kësaj ndeshje. Pra, më të mirët tek Prizreni 16, pa dyshim, Arti Hajdari me 24 pik, Kenfax me 21 pike, 10 kërcime double-double, dhe Robert McCoy me 21 pike, 5 kërcime, pra, treshja, Arti Hajdari me 24 pik, Robert McCoy 21 dhe Kenfax me 21, Kenfax i cili realizoj double-double, 21 pike 10 asistime, kanë realizuar së bashku 66 nga 86 pikët e Prizrenit 16. Së shpejti pra do të kemi edhe intervistat e akterve të këti dueli adhuruës të basketbolit në anën tjetër të Rahoveci, me të vërtet loj fenomenale e Fisnik Rugovës i cili pati 24 pikë 4 kërcime 3 asistime. Të dëgjojmë edhe që kam për të thënë aktorët e këti dueli. We are win, but we are need to win more than 5, 1 point. Ne kemi fituar, like a lose. Fituam, por me një pik, uroj skuadrën e Prizrenit. Good luck in Final Four. I uroj nothing, we are have now fat në Final Four. In domestic league. Kemi edhe 3 ndeshje në ligën e Kosovës, duhet të fokusohemi dhe mendoj se kemi dhënë Sunday with Pristina. Maksimumin të djelen në dishëmi për Sigal Prishtinën, kemi rast të fitojnë. We are going to win for this 6 placement on schedule. Duhet të fitojmë në këto ndeshjet 6 pik për të shkuar tutje, tha Ljupqo Malinkov, pra ish gënyër Ljupqo Malinkov me fitoren me 1 pik e cila ishte si humbje për të pas ju eliminuar, mirë po i dëshiroj i fatë. Prizreni 16 në Final Four. Ti është finalist Final Fourit Balkan Ligës Unike, më falni, pak jo më emocionuar.
nga gëzimi është e madhe shumë për klubin tonë për herë të parë në histori. Shka them, i përgëzoj lojtarët, edhe pse humbëm me plus minus 1 pikë, patëm atë kapitalin prej plus 5 në ndeshën e parë që kishim në Rabe, që jemi të gëzuar, të i masë për fitoren, tani do të koncentruemi për Final Four. Edhe në fund, këtë fitore dëshiroj t'ja dedikoj të ndjerit, Qazim Zenelajt, atit Urim Zenelajt, basketbolit tonë legendar, i cili ka ndruar jetë para 2 ditësh, e kështu që si klub të gjithja dedikojmë këtë fitore të ndjerit. Ju faleminderit. Adhurues të basketbolit dëgjuat, po haruam në fillim të transmitimit të themi se edhe babai i Urim Zenelajt ka ndruar jetë, i shprehim gushllimet tona Urimit për humbjen e babait të tij, ndërsa kjo fitore të cilën Arnori Fati dhe bashkëritarët e Urimit ja dedikuan atij, i qënë në gjysmë finale kundër PE-s, do të jetë një Final Four fantastik, Golden Eagle Lillit e Uta, PE-a kundër Prizreni 16 me 20 prill të mërkurën, vendi mbetet të shjet. Nga Unagon Femiu, nga Seza Isuroi dhe kjo ndeshje fantastike kaq, shihemi në transmetimet tona të radhës.